Edhe Shqipëria është bashkuar të gjitha vendeve në mbar botën që janë duke mbledhur ndihma për të ndihmuar Turqinë edhe Sirinë pas tërmetit që ka tronditur të gjithë opinionin publik po dhe vendin aty ku janë shkaktuar dëmë të jashtëzakonshme. Do të shkojmë në një lidhje direkte pikërisht në qendër të Tiranës, aty ku është vendosur edhe stenda ku mblidhen të gjitha këto ndihma. Do të përshëndes në këtë çast e kolegen Hortenca Budlla. Hortenca, jemi së bashku. Po. Përshëndetje Sidorela, në fakt ndodhemi në tentin e ngritur nga Bashkia e Tiranës që për ditët së premte ku po mblidhen ndihma për të prekurit nga tërmeti në Siri dhe në Turqi. Pranmeje është drejtoresha e rinis Iva Beharaj e cila po merret me organizimin e mbledhjes së ndihmave. Iva, si ka shkuar procesi i mbledhjes deri në këtë moment? Siç e thatë edhe ju, çadra për ndihmat është hapur nga dita e premte dhe do të vazhdojë edhe ditët në vazhdim, ku ngjej mundësinë të bëthirë të gjithë qytetarëve, t'i falenderoj si fillim për gjithë ndihmën që janë dhënë deri tani, por të njoftoj edhe se ka akoma shumë hapësirë dhe nevojë për ndihma të tjera. Çetra, siç e thash, ka që ditën e premte, ndihmat janë të shumta, nuk është se kemi një numër të sakt, pasi gjithë grumbullimin dhe ndarjen e tyre bën ambasada turke, por le të themi që çdo ditë ka shumë prurje dhe të gjitha këto prurje transportohen tek magazinat qendrore të rezervave të bashkisë. Dhe më pas është ambasada që bën shpërndarjen? Po, pas rezervave do të grumbullohen një herë në javë të gjitha ndihmat, plus ndihmat të organizuara dhe nga bashkia, jo vetëm nga qytetarët, do të dërgohen tek ambasada turke, ku ata merren me gjithë pjesën e procedurave dhe ndarjen e ndihmave dhe më pas transportimin në vendet ku ka nevojë. A ka një listë çfarë janë ato gjërat materiale që duhen, më shumë pasi duhet të thënë që këtu në tendën e bashkisë nuk mblidhen, nuk pranohen të dhurohen para apo dhe ushqime? Po, siç e thatë edhe ju, është e vërtet, ne këtu nuk mund të pranojmë shumë monetare, por edhe ushqime. Edhe pse ka hapësira të tjera ku nëse dikush dëshiron që të ndihmoj në shumë monetare, mund ta bëj atë. Këtu mblidhen vetëm pajisjet nevojshme siç janë elektrik dore, batanie, krevat, dyshek, rroba të cilat janë të trasha për këtë stinë të ftohtë. Pra, materiale të cilat mund të përdoren dhe janë të nevojshme brenda një çadre. Fatkeqësisht ne e kemi provuar pasojat e tërmetit edhe vetë si popull, kështu që e kemi dhe gjithë eksperiencën e nevojshme për të ditur se çfarë ndihmash duhen tani në këto momente. Dhe janë pothuajse të gjithë janë të informuar. Janë solidarizuar qytetarët, vinë dhe të pyesin ndoshta dhe ball për ball se çfarë kanë më shumë nevojë qytetarët sirian dhe turq. Po, patjetër. Siç e thash edhe në fillim, ne jemi një popull që tashmë i dim pasojat, edhe siç ndodhi edhe për tërmetin tonë të parët që janë ofruar për dhënë ndihmën e tyre, janë vullnetarët, që janë pjesë e rrjetit të vullnetarëve të bashkisë, por edhe shumë qytetarë të cilët edhe nëse nuk vinë me ndihmë gati, pasi janë të përgatitur, kalojnë, pasi kjo është edhe një pikë qendrore ku të gjithë kanë mundësi që të kalojnë, si qytetarë shqiptarë, por edhe të huaj vinë, informohen dhe më pas ne i shohim që vinë me ndihma dhe është vërtet për të falenderuar gjithë solidarizimi dhe gjithë mbështetja që kanë treguar këto ditë, jo vetëm qytetarë që kanë qenë në moshë të madhe, por edhe fëmijë. Përveç ndihmave, kanë ardhur edhe më shumë vizatime dhe dedikime për fëmijët e popullit tur. Më the që parë që të gjitha këto ndihma që janë pas meje, që ndodhen pas nesh, janë të mbledhura pa bërë akoma 24 orë, sepse funksionon që çdo 24 orë grumbullohen. Po, është e vërtet, nga e premtja deri tani nuk mund të themi që këto kanë qenë ndihmat e ditës së premtet. Premte ka pasur një prurje tjetër dhe çdo ditë tjetër. Sot janë të mbledhura vetëm 24 orë, më saktë vetëm para ditja ka patur një prurje të tillë ndihmash. Më pas në çdo pasdite i grumbullojmë siç u thash në magazinën ton dhe dita tjetër nis me ndihma të reja. Ti ke qenë këtu që prej fillimit të mbledhjes së ndihmave, kush ka pasur ndonjë moment që të ka bërë vetë përshtypje dhe ndoshta je prekur nga një qytetar ose një fëmijë që mund të ketë ardhur dhe të dorëzojë ndihma? Ka pasur shumë raste në fakt, kanë ardhur shumë fëmijë të cilët kanë kontribuar edhe me vizatime, edhe me përshëndetje para një ore. Ne kishim edhe një grup të tjerë fëmijësh të cilët ishin të organizuar edhe nga kopshti, të cilët erdhën u informuan që të kishin mundësi
të flisnin, ndoshta të jepnin mesazhin edhe familjarët e tyre, po dhe të sensibilizohen me ngjarje të tilla, sepse duke na marrë kjo rutina e përditshme, ndoshta e harrojmë që edhe tragjedi të tilla mund të ndodhin. Dhe ka shumë njerëz në botë që ndoshta jo vetëm nga tërmeti, por vuajnë edhe nga gjëra të tjera, tragjedi të tjera dhe kanë shumë nevojë për mbështetje njerëzore në fund të ditës, për pak dashuri, sepse ne e dim, ne jemi një popull shumë i vogël, sa do ndihma që t'japim, ndihma jon do jetë realisht shumë e vogël në krahasim me atë çfarë ka ndodhur në Turqi. Por mesazhi është më i fortë, që të qëndrojmë pranë qindëve tan dhe jo qindëve kur flasë qindëve si shtet, edhe pse në këtë rast si shtet, por edhe atyre që kemi në pallatin, se pas nesër nëse ka nevojë për një ndihmë, të gjithë duhet të sensibilizohemi dhe të qëndrojmë pranë. Ka pasur edhe shumë shkolla, gjimnaze, të cilat janë organizuar, kanë bërë thirrje, dhe duke qenë se kjo është një pik lehtësisht e aksesueshme, e kam pasur më të kollajt që të vinë këtu dhe të lënë ndihma të tyre. Pak më herët, në fakt Sidorela ishte një çift të moshuarit të cilët erdhën dhe kërkuan nëse bashkia mund të mundsonte mjet transporti, pasi kishin rrobat e mbesës që ishte larguar për në Itali dhe donin që t'i dhuronin për fëmijët në Turqi dhe Siri. Është e mundur kjo gjë? Në fakt, është për të ardhur keq, por ne e kemi pak të pamundur për çështje organizimi që të ofrojmë transport të çdo qytetar i cili ndoshta ka të pamundur që të mbajë ngarkesa të mëdha, por i kemi informuar që ne këtu do jemi edhe ditën në vazhdim, kështu që nëse është e mundur, mund t'i sjellin majsa kanë mundësi me transport personal, pasi i gjithë ky organizim është vullnetar, mbahet nga vullnetar, ne jemi orar pa orar këtu dhe normalisht çështja e transportit është pak problem. Por gjithsesi, sa do të qëndrojë e hapur? Ne jemi pa afat, deri tani kemi marrë një vendim që të jemi si fillim deri të dielën, pastaj të shohim se si do jenë prurjet dhe ndoshta mund ta vazhdojmë edhe javën tjetër. Në fakt është pak dinamike situata që po ndodh atje, kështu që duhet jemi edhe ne koherent me të gjitha nevojat që do duhen në vazhdim. Por deri tani ne kemi marrë një vendim që mund të qëndrojmë ndoshta deri të dielën, por gjithsesi do ta shohim. Kam edhe unë dy pyetje, Hortensa, të lutem. Për para se të afrohesh atje, nëse është mundur, më dëgjo? Ok, të lutem, pyet e pak, a janë të lidhur edhe me qytetet të tjera të Shqipërisë për të pasur një koordinim me styre, apo kjo gjë funksionon vetëm në Tiranë? Në sajt e informacioneve që Vajza ka dhe ndër të tjera, a është e vendosur që këto ndihma që grumbullohen dhe menaxhohen nga ambasada turke në Tiranë shkojnë vetëm në Turqi, apo do të ketë ndihma edhe për Sirinë? Pra si bëhet dërgimi në ato vende? Po, e kuptova, jam i qartë. Përsa i përket pyetjes së parë, si iniciativë me informacionet që unë kam, ka qenë Bashkia e Tiranës që ka nisur e para, por sot kemi pasur telefonata edhe nga bashki të tjera për të informuar në lidhje me organizimin apo për çështjet logjistike dhe me sa di unë ditët në vazhdim do të ketë edhe një thirrje edhe në bashkitë e tjera. Ndërsa përsa i përket pyetjes së dytë, në bazë të rregullave dhe ligjeve apo rregullave të embargos që ka vendosur Siria, ne për momentin mund të ndihmojmë vetëm në Turqi. Por si që thash, kjo është një situatë e cila ndryshon nga dita në ditë, duhen parë pak edhe ndryshimet, edhe vendimet politike që do merren më vonë, dhe në momentin që do kemi mundësi pa tjetër që po, asnjëri nuk është më i mirë apo më i keq, më i dashur apo më pak i dashur, jemi këtu gati për gjithë. Faleminderit, po, Hortensa. Si s'po thoja, do doja të tregonim dhe të gjithë ndimat që janë mbledhur për qytetarët turq, janë të ndimat të mbledhura në 24 orë, që mund të shihet janë rroba të ndryshme, rroba për fëmijë, batenie, janë xhupa, kemi parë dhe elektroshtëpiake, siç mund të shihet është një shtryllës e frutash, një port bebe për bebet, që kemi parë shumë bebe që fatmirësisht i kanë shpëtuar tërmetit dhe të gjitha këto janë pika të mbledhura në vetëm 24 orë. Kemi dhe nga shkolla Kongresi i Lushnjës në Tiranë, janë lodra dhe rroba për fëmijët e vegjël, janë përgjithsisht të fokusuar tek fëmijët, pasi sigurisht është ndjeshmëria pak më e lartë, por nuk mungojnë dhe veshmbathjet dhe ndihmat për të rriturit, të grupeve vullnetarëve. Kemi edhe pikën dhënën tjetër të rrobave dhe elektroshtëpiakeve të mbledhura, kemi parë ngrohse.
Të gjitha këto ndihma materiale janë të mbledhura në vetëm pa bërë akoma 24 orë në drek, bëhet i mundur dhe grumbullimi i tyre për të transportuar më pas dhe në pikën tjetër të bashkisë. E kuptoj, të falenderoj shumë, Hortenza, për të gjitha detajet, intervistën edhe pamjet që na ofrove. Po, më thuaj, po. Po, mund të shihet edhe letra për çdo qytetar që ende nuk është në dieni se çfarë ka më shumë nevojë populli turk. Kemi një letër materiale të nevojshme, pallë të xhup, mushamashiu, rroba të brendshme, çizme, pullover, pantallona, dorashka, shall, kapuç, çorape, çadër, krevat, termos, badenie, generator, fenerdore, dyshek dhe power bank. Kemi edhe një qytetar i cili ka ardhur për të dorëzuar ndihmë. Do doja që të pyesnim pse çfarë po dorëzoni si fillim? Po dorëzojmë vesh mafje. Për fëmijë, për të rritur? Për të gjitha moshat. Për të gjitha moshat. Për të gjitha moshat i kemi këtu, do me thënë edhe për të vegjër. Edhe në bashkë me djalin, të dorëzojmë shqia me pak që mund të bëjmë dhe bëjfire të gjithëve që ndihmojnë sa kanë mundësi. Pse e morët këtë vendim, është ndihma e parë, do të merrni të tjera? Po, do përpiqemi të ndihmojmë sa të mundemi, edhe të tjera, do bëjmë. Kjo është e para për të tërmet, kemi bërë ndihma të ndryshme, po për këtë tërmetin e tërqisë është e para. Si e keni përjetuar, duke qenë se edhe ne vetë si popull e kaluam një tërmet dhe e kemi pak më të freskët si ngjarje? Po, është ngjarje katastrofike. Është ngjarje katastrofike, është shumë e dhimbshme. Ne kemi dëgjuar nga televizori edhe për këto nxjerrje të këtyre fëmijëve, domethënë sidomos to fëmijët e vegjël që nxjerrin të gjallë, domethënë ka edhe lajme shumë emocionale, shumë rëndësishme, sidomos nxjerrja e fëmijëve të vegjël. Në psikologjin tuaj, si keni arritur ta menaxhoni, sepse janë ngjarje të rënda? Po, me thënë drejtën, unë jam dhe inxhinier, kështu edhe nuk është se jam i qartë për këto fenomenet që ndodhin. Unë vetë si person përpiqem edhe të shpis të informoj. Vetë jam inxhinier, dhe kam të qartë fenomenin. Po e frikshëm është, i frikshëm shumë është. Në fakt, si Dorela, si që mund të shosh, nga momenti në moment, vinë qytetarë që dorëzojnë ndihma dhe sensibilizohen me fatkesin që e ka ndodhur Turqisë në këto ditët e fundit, ku duhet thënë se numri viktimave vijon të rritet nga momenti në moment. Falenderoj shumë, Hortenza, për gjitha informacionet, intervistat që zhvillove edhe detajet sa i takon asaj që duhet të gjithë qytetarët në Tiranë, cilët e ndjejnë të nevojshme dhe e ndjejnë nga zemra, të dhurojnë diçka për popullin turk. Faleminderit.